E të dashur miq, personazhin e ditës për sot i kemi një studente ekselente, kjo është Majlinda Mazreku, e cila ka përfunduar Fakultetin Ekonomik në UP, ndërsa aktualisht studion edhe për dizajn mode. Mirë se erdhe Majlinda. Faleminderit, mirë se u gjej. Faleminderit për ftesë. Majlinda, fillimisht na trego, dim që keni përfunduar studimet për ekonomik. Dhe tani aktualisht studioni për dizajn mode. Si erdhi ideja? Po Dilza, dizajni modës si fush normalisht ka filluar që të aplikohet kove të fundit shumë në Kosovë, normalisht edhe që të studiot rrëth këti drejtimi. Mirë po, të qenit student i kësaj fushe, besoj që përvec se është knaci, njëtë në kosh edhe veshtërsi, duke i pas parasysh situatet e fundimi të krijuara në Kosovë, për faktin që normalisht se cili artist e ka një andër, dhe kjo andër normalisht duhet të mbështetet shpesher dhe nga shteti, që në Kosovë mungon në fakt mbështetja institucionale. Në këtë rast, shteti jo vetëm që nuk ndimon për t'i ndërtuar andrat, mi po shpesher është edhe faktor për t'i shkatruar ato. Dhe unë pasi përfundova gjimnazin, si fush mjaft atraktive, ka qenë dizajni modës, dhe përvec se është një fush që unë mendoj normalisht të arri thirrje akademike, me e dua edhe këtë punë. E bën me shumë dashuri, Majlinda. Ku inspirohesh për të bërë ato skicat, ato punime të ndryshme për të krijuar stile të ndryshme, çka të inspiron? Për të qenë një artist, normalisht që nuk ka ashtu kufi të qarta, sepse arti nuk ka kufi, dhe ndoshta perceptimi që e bën një artist për të kënë për një njëri normal, që, i cili, e kam fjallin për një njëri cili nuk është artist, ndoshta nuk i duke ta që rëndësishme, mi po artist zakonisht din t'i prejkin disa pika që janë ma delikate, të cilat ka në shumë finis, dhe ndoshta gjithë shka që rëthon një artist e inspiron, e ne i ta ndodhë dhe me mua, sepse normalisht unë duhet jem çdo herë ashtu në trend me hapat e kohës dhe të inspirohem nga shumë elemente të ndryshme, qoftë nga natyra, qoftë nga objekte të ndryshme, qoftë shpesh edhe nga të folurit e njerëzve. Domethënë artisti gjithçka ndez dhe gjithçka motivon. Nuk ka një kufi të qartë ashtu. Unë kam një moderatore të preferuar timën. Besoj që edhe ti ke një dizajner ose dizajnere, qoftë vendor, qoftë ndërkombëtar. Na thuaj. Thash edhe më herët, në Kosovë tash më veç ka filluar që kjo fush të krijoj një lloj konkurence. Flas për dizajneret vendor, ndoshta do të ishin hidhuruar në qoftë se veç se kisha veçuar ndonjë. Mi po mendoj që se cilin fushën e ti e bën punën në mënyrë profesionale, tu e pas parasysh varësisht ai a mirët me linjat përditshme apo me linjat të cilat i përkasin rangut hatë hytyr, pra veç e cilësis të lartë. Kam disa dizajnerat preferumi, po nuk i kisha cek, mbetet më pa me kohen, ndërsa sa e përket dizajnera më ndërkomtar, se cili e ka ati dolin e vetë, cili ka dëshirë dhe më ndjek normalisht rrugën e ti dhe karierin e ti, për mua shtot se i dorë ka qenë Coco Chanel, e cila ka qenë dizajnatore e firmes Chanel, fatke se shenë, normalisht ka vdekur edhe tash traditin e saj ka vazhduar Karl Lagerfeld. Për mua kështu dizajneri preferuar ndërkombëtar pra është Karl Lagerfeld. Sepse besoj që brenda vitit ai me talentin e tij që e ka, me super talentin e tij që e ka, arrin me sill shumë koleksione gjatë vitit, mi po çfarë është më e mira që brenda këtyre koleksioneve ka aq shumë finesë dhe ka aq shumë art, saqë normalisht pëlqejt edhe shumë prej artistave të cilat kanë emra edhe fama ndërkombëtare. Në bazë kësaj që e thot Majlinda, na bën të kuptojmë që kjo i ndjek vetëm dizajnerët ndërkombëtar. Tani Majlinda, duhet të di pak se so kanë stil këngëtarët ose artistët cilët janë në skenën tonë. Mendoj që ne si popull vishemi bukur, tu e pas parasysh faktin ndoshta pse kemi edhe më shumë kohë që kushtojmë rëndësi veshjes. Mirë po, artistat tanë Kosovës duhet ju përshtaten evenimenteve dhe normalisht punës dhe aktivitetit në të cilin ata interferojnë. Mirë po, mendoj që gjitha ata artist, varësisht prej eventin cilin marrin pjesë, besoj që i ndjekin mirë edhe kanë stilin në vete. Majlinda, si studente e dizajnit të modës, di që mund të klasifikosh të bukurën kudo që të shkash. Atë ka ndonë dhe njëherë që me po vajzat të cilat kanë qenë aty ku je edhe ti, që të mos përshtatën fare me veshën e tyre apo me ambientin ku janë?
besoj që rrugët Kosovës, në qovë se një qytetar i rast, ose një kalimtar i rastit, besoj që mundet me has në shumë njerë se cilët kanë veshje dhe stilet të ndryshme, mirë po ka dhe asë raste, për shembol, kur gjatë ditës, ndoshta është veshja ti për exageruar, dhe as pak nuk ishka natyres të ati lokalit ose ati ambientit ku ai person realisht gjindet, mirë po ka dhe raste të ndryshme, kur një për x personik mundet me marë pjesë me një event, ndoshta ka me shku edhe automatikisht ndoshta vetëson shkalimtari i rastit edhe ti mundet me transim, ashtu kinë se nuk është i veshur bukur, në fakt, do shta e ka një qëllim tjetër dhe automatikisht duhet më përshtat ati raste. Po. Tani duhet të di, Malina, si krijuan trendet? Rreth krijimit të trendeve, më së mirë të e dëshmon historia. Ne edhe në design mode se kemi një lëndë kushtuar historisë të kostumeve dhe të veshjeve. Realisht, trendet, pra ata të cilët nuk mirën me design modën, ndoshta është vështirë për t'i kuptuar, mirë po trendet shkojnë në bazë të cikleve të ndryshme, varësisht se si është gjendja sociopolitike dhe ekonomike, ato edhe afektojnë inspirimin e stilistave dhe dizajnerave botror. Kisha dashur më nal pak të revolucionin francez dhe lufta e parë botrore. Në këtë rast, mendoj që veshjet njerëzore janë ndryshuar rënjësisht, të e pas për bas faktin se pra revolucionit frances veshjet kanë qenë shumë të exageruara me dantela, super të punuara me një finis të veçantë, dhe ndoshta pse kanë ndodhur lufta e parë botërore, kjo ka arrit që me ndryshu konceptin historik rreth veshjeve, të e pas për asysh faktin që është thjeshtësu atë shumë veshja edhe ka fitu një karakter më ushtarak. Dhe për këtë arsye, ndoshta edhe sot i keni parë rrugëve, ka shumë të rinjë dhe të reja, të cilët vishen më shumë në stilin ushtarak, e kam fjalën për ngjyrat eksakte, të cilat i përkasin ngjyrave të ushtrisë, që janë ngjyra gjelbër, pastaj ngjyra ulliri. Domethënë, shpeshherë dizajnerat dhe stilistët afektohen nga një disi që i rrethon nga gjendja politike, socioekonomike e kështu me radhë. Sa është e vështirë ta krijosh një stil dhe ta mbash atë? Ti je unike me një fjalë. Të krijuarit një stil për një personalitet të caktuar është, mendoj që është proces në vete, sepse stili nuk është që brenda ditës krijohet, ai varësisht prej situatave dhe prej kohës në cilën jeton, edhe prej disponimit, gjithashtu edhe prej inspirimit që e ke, normalisht edhe stili krijohet. Sa më shumë që krijon një pjekuri në të veshur, e kam fjalën që i ndjek trendet, i din kombinimet, pasaj kombinimi me aksesorë dhe kështu, ti je në hap me kohën, je në hap me trendet të ndryshme dhe çdo herë kështu vishesh stil. Mi po sa është vështirë të ambash atë, momentin që ti veç ke kriju një stil dhe më një farë mënyre ke kriju një lidhje shpirtërore me atë stil, ti normalisht që çdo herë mundosh edhe një përmbajt atë stili, përveç kësaj për të ambajtur atë stil, normalisht është goxha vështirë se ti duhet të jesh në hap me tendencat, mirë po shpesher ka disa elemente të cilat ty të identifikojnë si person në të veshë. Tani duhet të ndale, Malinda, si është një ditë, një studenti e si te? Si fillon? Po, në Kosovë, të qeni student, nuk ka ashtu edhe shumë privilegje, edhe ndoshta agjentat nuk janë edhe shumë të ngarkuara, varësisht që farsinimi ja vendos vetës për para, normalisht lindin edhe angazhimet e tjera, dhe pasojnë pastaj obligimet e kështo. Për mu, unë jam thjesht një qytetare thjesht të Kosovës, pa i anashkaluar bibliotekat të cilat i frekuentoj. Pastaj, unë... Kohën e lirë, qëfar bërë, Majlinda? Unë kohën e lirë përvec se më përqen të vizatoj skicat të ndryshme rrët dizajnit të modës, përqen të gjoj muzikë, shpesher e shikoj edhe filma, mundohem që t'jam hap pak me kinematografin, edhe lezoj normalisht libra, romane, sepse dizajnit modës është art në vete dhe përfshin më shumë dimensione, është pra një art shumë dimensional, ti përvec njëtën ko, përvec se duhet të jesh një ilustrator i mirë, të njëjtën kohë duhet të jesh një stilist e mirë, sepse dizajnerin e vetë ngërthen shumë nga këto dhe gërshëton një stilist, një ilustrator të mirë, pastaj duhet njëjtën kohë edhe të holumtosh, të lexosh për të qenë në hap me trend. Malinda, unë i kom parë disa postime, skica atë. Na flisni diçka më shumë rreth tyre. Ishin vërtet të bukura dhe interesante. Të papara ndonjëherë normal, të krijuara nga ju. Faleminderit shumë. Studentët e cilët kanë dëshirë që të holumtojnë, ata gjithdo herë kanë dëshirë
njëjtë në kodë cilën diçka unike për tregun. Besoj dhe po mundohem që ta ndjej këtë rrugë. Dua të cilë diçka shumë unike në treg dhe jo ta komercializoj atë dhe ta bëj këtë punë vetëm sa për ta shitur, sepse në Kosovë po mendoj që arti si koncept kogja është deformuar dhe vlerat e cilat i përkasin artit kogja janë deformuar dhe përshkak se veshit e cilat kryohen vetë se po shiten dhe nuk po bëhen për qenë kreative ose për qenë artistike. Edhe unë në këtë rast jam munduar që rrjetet sociale të shfrytëzoj mënyrë ekonomike dhe mënyrë racionale për faktin që kam qenë antare e shumë grupeve të modës, si prej Londres, si prej New Yorkit, dhe mundohem që të ndjek ato. Rastësisht kam rastisur me një dizajnere, e cila është dizajnere amerikane, mirë po veprimtarinë e saj e ka të shtrime në Kinë, dhe normalisht e përfshin gjithë tregun aziatik, dhe i ka parë skicat e mia, ilustrimet e mia, edhe i kam pëlqyer shumë, kështu që nga aty ka lindur ideja për me bashkëpunu ne të dyja. Tashi jam përgatitje një koleksioni prej 8 veshjeve, dhe besoj që ka janari, atje do të mbahet java e modës në Hong Kong, ku i gjithë këtë bashkëpunim do të shfaqet vizualisht, jam munduar që a bëjmë të mirën, ta shohim tash kritikat. Nga... Belinda, drejt rrugës ndërkombëtare. Bravo. Zakonisht njeri duhet t'ja vendos vetës disa caqe që janë më të largëta në mënyrë që t'i kapësh dhe t'ja përbosh ato që i ki më ofër. Kështu që përmendoj që gjdo kush duhet t'ja e më të mirën prej vetët për t'i kapër caqë këte vetë. Edhe ti ke filluar t'i kapësh. Faleminderit. Belinda, sa je aktiv në rrjetet sociale? Përveç punës normalisht, që bënë skicat e tua? Thash edhe më herë që rrjetet sociale nëse din të shfrytëzosh janë shumë fërtimprurëse për secilin. Mirë po nuk është jam shumë, nuk i frekuentoj edhe atë shumë në kontekstin, nuk shpenzoj shumë kohë për rrjetet sociale. Unë personalisht kam vetëm Facebook, edhe atë e mbaj për çështje profesionale, të mia, për të bashkëpunuar, për të kontaktuar me njerëz. Dhe për shkak të faqeve të ndryshme të pëlqyera të modës. Mirë po, janë të mira për ata të cilët dinë mbajt lidhje, dinë ta shfrytëzojnë për të mirë. Sa është e lodhshme të studiosh dizajn mode, pavarësisht asaj që ju e bëni këtë me shumë dashuri? Mirë e the me shumë dashuri, se unë përvec se pasion, shpeshere konstruoj edhe dashuri timen, dizajnin e modës, sepse unë zhohë me këtë ndër edhe flej me këtë ndër, që t'jem një dizajnjere shumë e mirë, dhe si e normalisht gjëra unike për gjithë njerës të endryshëm. Mirë po, njëtë në kohë është edhe profesionin lodhë shumë, sepse ti vazhimisht duhet të hulumtosh, të cilësh diçka të re, dhe ajo kërkon kohë për të hulumtuar dhe për cilë diçka më kreative në tregë. Si që ndërën puna me financat, e dim që kushtën studiash në këtë drejtem? Dizajni modës për vetë se është një fushë atraktive, njëtë në kohë është edhe një fushë shumë e shtrenjtë për ta studiuar, të e pas parasysh kostën financiare e cila duhet mbuluar nga një gjepi studentit, e që në Kosovë dihet mirëqenia ekonomike se ku qëndron, dhe është, po mendoj që është nga njëherë një kosto e pa përballueshme, sepse ne përvec se i trajtojmë gjëra teorikisht, ka raste të ndryshme kur ne edhe duhet t'i vëmë ashtu t'i sillim në jetë ato punime dhe për ta sillë në jetë një veshje ajo kushton. Kështu që pak është ndoshta ndëshkuese në aspektin e financimit për një student. Çfarë presim tjetër nga ju, Belinda? Cilat janë planet e tua më të afërta pas mbarimit të studimeve për dizajn mode? Shpeshherë ëndrat nuk duhet të mbesin ëndra dhe normalisht edhe unë kam ëndrat e mia, po besoj që jam duke e bërë një punë ashtu të palëshme për të realizuar këto ëndra. Përveç atij bashkëpunimi të cilën e përmenda, unë kam edhe disa qëllime të tjera. Mirë po njëherë shkollohemi në aspektin akademik, sepse thjesht thirrjet akademike sjellin vlera, sjellin kreativitet dhe pasi ti arrin gjitha këto thirrje akademike, besoj që do të cilë bëndi qka kualitative në tregu në Kosovar. Edhe gjithë shqiptarë, pse jo, ndoshta edhe ndërkombëtarë. Pse jo ndërkombëtarë pasi që veç keni filluar, por të mos e lësh anash asnjëherë dhe Kosovën, në vesh është bukur neve. Absolutisht, populli shqiptar nuk është që duhet edhe atë shumë për të investuar në ta në aspektin e duke, sepse veç e cej ka më herë se ata veç vishën bukur. Malinda, më po të falenderoj shumë që ishe pjesë e emisionit të Tranditës për sot, suksese dhe shihemi herave të tjera. Faleminderit shumë, faleminderit për emisionin tuaj që pyetni një përkraje
promocionale gjithë artistave të rinj, sepse me të vërtet ka nevoj, pasi atë institucionale nuk e kanë, të pak të ndakin atë televizive dhe mediatike. Për artist me vlera ne jemi gjithmonë të hapur. Faleminderit shumë. Me ne ishte studentja Majlinda Mazreku, e cila studion për design mode. Tani do të shkojmë i diçka tjetër dhe rikthejmë i përsëri në studio.